Ej, Shqipe, jeni gati për të përgatita dhe ju një pije pa alkohol, mund të përgatitni edhe për kalamajt e vegjel, pse ka 3 ingrediente me shumë vitamina, edhe i bën shumë mirë kalamajt dhe vegjel. Tani, unë ja kam përgatit, ju ndjek një video, edhe shikojmë bashkë si përgatitet kë kokteli, edhe më në fund fare, qin qin! Përshëndetje miqtë e mi, ja ku jemi akoma këtu ke postacioni edhe ke shtëpia ime për të përgatit një koktejl të ri. Ju tani më keni kërkuar një pije pa alkohol, se më tha to Jurgen mos na përgatit vetëm pije me alkohol, po na përgatit edhe disa pije me pa alkohol. Edhe keni të drejtë, unë tani jam këtu ke postacioni për të përgatit një pije pa alkohol edhe me shumë vitamina. Tani, unë do përdor 3 lloje sukësh, se kanë shumë vitamina, nuk mund ta pini vetëm ju, mund ta pini edhe kalamajt e vegjël. Nëse ju përgatitni ke shtëpi për shembull një pije tani siç do ta përgatisë una, përgatitni edhe për kalamajt se ka shumë vitamina. Tani do shohim sukot, edhe do ta përgatisim pije. Por para se të përgatisim pije, mbushim gotën plot me alkool edhe ftofim gotën. Do keni pak kujdes kur ta mbushni gotën, se nëse përdorni për shembull si puna ime kuba alkooli, mund thyni gotën. Tani po shkon pak, po. E gjyrojmë dhe ku t'i gjimë punë fare. Tani, stopëm gotën, hiqim ujtin që është përmuar t'i gota, shikoni, si shikon. Edhe i hedhim edhe një kubet tjetër. Se si ju kam thonë përherë, akulli bo mirë e stop pjenë e matë të freskët, nuk ka punë se e bo të keqë, do t'jetë gota për herë plot më akull. Tani mbushim edhe boston plot më akull, se na duhet do t'a shikërojmë këtë pjenë. Edhe nëse ju tani nuk kini një boston që puna ime, mund përdojnë një kamanas, është njësoj. E mbush një më akull, shikoni me një kup akull, që e vetë një kup mjafton. E mu e hjetë një ingredientët, e mjëllëni, edhe e shikëroni. Pa probleme fare. Ok? Ne tani përgatisim pijen këto ki bostën, edhe shofim edhe ingredientet. Në duhet një suko një portokall, suko cranberry, edhe një suko pjeshke. Unë tani ka marrë tja një suko si që pinë kramajt e vegjër. Shikoni, tani, pare se të shtypim portokallit, i heqim një likur, se do të apordorim një brapa për dekoru pijen. Shikoni që likurët të gjatë bënë, e lim këtina, edhe e ndajmë portokallin për gjysë. Edhe në duhet një gotë, një fëgjani vogël, plot në suku portokallit. Unë të një po, si që shikoni po përdor portokall, nuk po përdor suku portokallit, se portokallit është maj njërë se suku, është maj freskët. Shikoni, tani kjo është gjysë fëgjani, po duke hedhim edhe gjysën tjetër, do të mbushim plot me suku portokalli. Tani, kjo në mjafton. Një portokall në mjafton. Shikoni, e mbushim plot. Edhe e hedhim brenda. Mrapa në duhet kramberi, edhe kramberi gjysë e i fëgjan plot. Jënë të dhe të trija i sojmë e mizurët. E mbyllët, të një hapim këtë sukën e vogët. Në të një po përdojtë, pa gjëshanë për të hapur. Në që kjo. Edhe një fëgjan tjetër me sukë o pjeshke. Heqim ingredientët, edhe shkojmë e shikërojmë fort pijën. E mbyllim edhe e shikërojmë. Shikoni, boston do t'jetë e ftofër. Kur e shikëroni me kavanozin, do t'keni kujdes pak se kjo është gjom edhe mund thyrët. Mos e shikëroni fort si puna ime se kjo është hekër në edhe nuk thyrët. Edhe tani e filtrojmë ki gota. Po, zdo t'a filtrojmë si për herë me kolinën edhe e filtrojmë. Do t'a hedhim vetëm kë gota kështu normal. Shikoni, ingredientët do t'jenë perfekt si punë ime. Shikoni që ngjyrë të bukur ka.
edhe tani e dekorojmë pijen. Si ju thash, përdorim atë fetën e portokallit që unë prevë në fillim fare. Tani unë po e zbukuroj pak. Prit një pak, se po e pres pa e zbukuroj pak. Shikoni, edhe ja vend të sipër. Unë tani ju përgatita një Sex on the Beach pa alkohol. Suku, ingredientet janë: suku portokalli, përdorni një portokall të freskët, shtypni edhe është më mirë. Suku cranberry edhe suku pleshke. O shkallë fare, e shikeroni edhe ju vjen kjo pije. Unë tani po provoj këtu përpara jush. Është shumë i mirë. Shumë i mirë. Unë tani po ju përshëndes, përgatitni kjo pije, përgatitni edhe fëmijëve të vegjël, se është shumë e mirë kjo pije. Unë tani po ju përshëndes edhe shihni me një video tjetër në kanalin tim të YouTube-it. Mos harroni me ndjek kanalin tim të YouTube-it se do dalim me shumë video tjera. Edhe nëse ju doni një video tjetër si kjo pa alkol, komentoni këtu poshtë edhe përgatisim bashkë një tjetër. Ciao.